Ky dikur ka qenë stadiumi i Llapit. Por ai stadium plot balt, sot është ndryruar në një arenë moderne. Ky është stadiumi Zahir Pajaziti, që pas investimeve të klubit në krye me Tahir Batatinën, se bashku me Federatën e Futbollit të Kosovës, ka marrë këtë pamje. Fusha që po tërheq vëmendjen e Llap e njohur si stadiumi Zahir Pajaziti, tani më jo si dikur me bari sintetik, por me një infrastruktur fantastike, i cilësuar si një ndër stadiumet më të mira në Kosovë, do të quhet Arena Zahir Pajaziti. Vështirësit kanë qenë të mëdha, por rezultati është i kënaqshëm, se si kanë qenë fillimet, e deri tek ideja krijimit të një fushe të këtill, na tregon më së miri, ai që u bë shkak për këtë. Ka marrë në atë kohë të Llapi kur nuk ishte asgjë, do të thotë nuk ishte fushë sportive, nuk ishte zhveshtore të nivelit çfarë do të thotë duhet ishin, nuk ishte kushte, pastaj do të thotë erdha, fillova do të thotë me motivin më të lartë se një ditë mund ta të bëj këto kushte në vazhdimsi. Duke marrë parasysh që ekipi, i cili është fituesi i kupës dhe superkupës në fuqi, po zhvillon ndeshje si vendasë në Merdare, trajneri Llapian shpreh që mezi pret ndeshjen e parë që do të zhvillojë në këtë terren. Emocionet janë të mëdha, do të thotë emocionet janë çast mosa që doshta në vitin 2013 ka qenë ëndër, tash është bërë realitet, që do ta kemi një fushë, edhe një infrastrukturë cilën kemi tash për momentin për shumë këtu ku jena prezent. Dhe mendoj emocionet jo vetëm të mia si shefi shtabit teknik të skuadrës Llapit, por dhe i lojtarëve, edhe gjithë stafit, gjithë njerëzve që janë porrëth, gjithë qytetit, janë shumë të mëdhë ta shohin Llapit në këtë terren sportiv. Dhe nuk është vetëm fusha dhe infrastruktura jashtme, stadiumi dhe brenda ka pësuar ndryshime rrënjësore, kështu që skuadra nikoqire, por edhe mysafiret, do të ndihen shumë më rahat. Përveç stadiumit me bari natyral, nuk mbarojnë këto investime që Batatina ka synim që t'i arrinë Zahir Pajaziti. Dyshimet në vazhdimësi të kësë stadion do tjetë, ku mëra pa tjena kena tashtë restoranin e klubit, ku klubit do t'a ketë restoranin e vetë, ku gjithë futbolistat do të ushqejnë atë stadion, dhe për qytetarë do tjetë ai restoran do të tatu, do të kështë mbranda stadionit dhe restorani, por afe restoranit planifikojnë në tarme që ta kena edhe pjesën e dhomav të akomodimit lejtarëve, ku ata do të kena mundësin lejtarë të ardhën nga jashtë të të kena kushtet më të mira, dhe besoj që në vazhdimësi do të përmbyllë me këtë projekt, projekti gjigant për cilin e parashëm bashkë me institucionet tonë a nivel qëndror dhe nivel komunal, cilat jam në bisedim e siper, ashtë që stadioni do t'i ketë edhe drita, do t'botë me ndryqim, ka marrë dhe të premtime. Për gjitha ata që deklarojnë që trajneri Tahir Batatina nuk e meriton pozicionin që ka, a i tregon që synimet e përqmërit e tia si trener janë shumë me lartë. Nuk do të që gjithmonë do të jam trajneri skuadrës Llapit, gjithmonë do të jam shërbim të futbolit, gjithmonë do të jam bashkë me futbolin dhe mendoj që karirën ta përvëndojnë në pjesën e futbolit, nuk do të që do të jam gjithmonë trener, mundo dhe nëse do të kemë do një pozicion edhe tjetër, pse jo do të thotë pretendimet e një treneri janë të arrijë sa më lart, edhe nuk do të thotë që do nëse mund të jem trener dhe edhe kombëtarës, do të thotë është ambicie që një trener nëse s'ka ambicie, do të thotë nuk është trener i mirë, çdo personalitet i cili bën një punë profesionale mendon të arrijë sa më lart. Por për ndeshjen e parë në stadiumin e rinovuar, Llapi duhet të preste luajse paku deri në pranverë. Llapi që e ka kërkuar gjatë Evropën dhe arriti gjatë verës duke luajtur në kualifikimet e Conference League-s, tani ndeshjet e gara evropiane mund t'i luajë edhe në Zahir Pajaziti, pasi që stadiumi tani plotëson kriteret e ndeshjeve evropiane.